Pamukoh, prezantoj me një herë të ftuari dhe futemi edhe te tema që lidhen me drejtsinë dhe politikën, por jo vetëm, edhe me ligjin ndërkombëtar. Keti Banushin, gazetarin tonë të Report Televizion, keti përshëndetje, faleminderit. Andri Balën, Andri, faleminderit. Gazetar, gjithashtu kemi dhe Gens Burimi nga Parisi. Gensi, të përshëndes, faleminderit. Po, do përshëndes. Mirë, sjerrim pak procedurën, pastaj dua edhe komente politike, por jo vetëm, dhe nga Gensi dhe nga Andri. Keti, çfarë ka ndodhur ditën e sotme në SPAK? Atyre, ditën e sotme, Prokuria e Posaçme i ka thirrur të gjithë personat që janë të pandehur, kemi 5 persona deri tani të pandehur, dhe avokatët e tyre mbrojtës, për t'i komunikuar mbylljen e hetimeve dhe për t'i vënë në dispozicion materialet që kanë patur, pra që materialet që ka pas prokuroria. Nëse do të t'i referohemi dhe pamjeve, të gjithë kanë dalë me nga një kuti me materialet, çka do të thotë janë provat që prokuroria ka mbledhur gjatë këtyre viteve, pra bëhet fjalë për një hetim që është 4 vjeçar. Sa faqe mund të jenë këtë jafërsisht, përveç 500 faqeve që janë në dosje, mund të ketë materiale të tjera? Vetëm akt akuzon 500 faqe, kjo do të thotë që ka dhe vendime e prova të tjera, verifikime të tjera, pasi të gjithë kishin nga një material voluminoz, të cilat do të studiojnë. Kjo ndodhi ditën e sotme, pra u njohun me aktet dhe firmosën përfundimin e hetimeve dhe nga ky moment, pra që nga dita e sotme, avokatët dhe të pandehurit kanë afat 10 ditë që të bëjnë kundërshtimet e tyre sa i takon provave që ata kanë marrë. Bëhet fjalë që ata për ndonjë provë nuk kanë kontestime ose kanë mund të sjellin prova të tjera gjatë këtyre 10 ditëve në mënyrë që t'i ballafaqojnë ato me hetimet që ka bërë prokuria e posaçme dhe nëse do të ketë nëse ata prova do të vlerësohen nga prokuria edhe mund të ketë ndryshim. Por në raste të ngjashme nuk është se ka patur shumë ndryshim, megjithëse kjo është një procedurë që ndiqet pothuajse për të gjitha dosjet. Më pas, pasi të marrin kohën 10 ditore për të bërë kundërshtimet e tyre, megjithëse ata gjatë kësaj periudhe që nga njoftimi i akuzës deri te mbyllja e hetimeve kanë sjellë memo të ndryshme në prokurori ku pretendojnë që disa prej veprave penale nuk qëndrojnë ose ka verifikime që nëse kemi parë dhe në për studio që kanë pretenduar që disa nuk janë të sakta ato që ka thonë prokuroria dhe kanë paraqitur provat e tyre, përmi thë të, kjo është momenti që ata mund t'i bëjnë. Dhe pas këti momenti është prokuroria posaçme që pasi të marri edhe pretendime që kanë avokatët, më pas vendosë për të dërguar dosjen në gjykatë në seansë para prake. Nga informacionet që kam, kjo dosje nuk do të qohet e gjitha, por mund të ketë defraksion të kësaj dosjes. Që do thotë, për njerëzit që nuk e kuptojnë? Që do thotë që prokuroria posaçme shumë prej çështjeve që ka hapur dhe verifikimeve që ka bërë, nuk i ka përfunduar. Që do thotë që të paktën ndoshta për hetimin pasuror, se pasi kemi edhe rastin e fondacionit për shembull të zonjës Liri Berisha që vërtet është përmendur, por prokuroria posaçme nuk e dim nëse deri në përfundim të hetimeve mund veproj edhe në lidhje me donatorët ose ku kanë shkuar këto para që janë verifikime që janë duke u kryer. Dhe kam përshtypjen që kjo dosje do të shkojë një pjesë e saj në gjykim në seancë para prake, ndërkohë që do të ngelet një pjesë tjetër sa i takon më shumë pasurisë së zotit Berisha. Mund të ngelet për pra do këtë një ndarje, ta bëjmë më thjesht. Mund të këtë një ndarje, nuk do të jetë e tëra, për shumë, vërtet ka njësër për Sport Klub Partizanin, por kjo dosje është hapur në hetimin pasuror. Qka do të thotë që prokuroria do të aqoj për këtë pjesë, për dosjen Partizani, për VKM që janë marë, për veprime që janë kryer, por për pjesë të tjera, pasi janë duke u verifikuar edhe vendimare të tjera të zotit Berisha si kryeminist. Pra nuk është vetëm kjo çështje, ka edhe çështje të tjera brenda. Për çështjen Partizani kam përshtypjen që dosja do të çohet për gjykim, ndërkohë që për pjesë të tjera do të ndahet me fraksion. Paktën ky është informacion që kam, megjithsesi duhet të presim 10 ditë derisa prokuroria e posaçme të bëjë një njoftim zyrtar sa i takon kësaj çështje dhe pastaj të vendosim se çfarë do të bëjë në lidhje me këtë dosje. Gjithsesi, kjo është ajo që ka ndodhur, më pas do të vijojnë procedurat me gjyqtarët e seancës para prake, pra pas përfundimit të hetimeve, gjyqtari i seancës para prake do të jetë ai që do të marrë kohën e nevojshme sa i takon edhe
Sa i takon edhe verifikimeve që ai do bëj, pra duhet thënë që është një dosje voluminoze, por krahas materialit 500 faqe që është vënë në dispozicion edhe avokatëve dhe të pandehurve, janë dhe prova që janë bashkangjitur ditën e sotme që duhet të shihen nga ky gjyqtar. Ai ndoshta mund të marrë 2 javë, 3 javë, ndoshta edhe një muaj kohë për ta studiuar gjithë dosjen dhe më pas ai cakton seancën paraprake. Këtë edhe një pyetje pas se kaloi edhe të ftuarit e tjerë. Mund të kemi brenda tetorit, po shkoj pak larg në kohë, seancën e parë gjysore apo jo? Varet nga sa kohë do kërkojë të gjyqtari për të. Kam përshtypjen që nuk do jetë brenda tetorit. Mund të jetë brenda nëntorit seanca paraprake. Pasi dosja do 10 ditë që të përfundojë, sa të shkojë në gjykat, sa të marrë kohën gjyqtari seancës paraprake, madomendja 2 ose 3 javë do të duhen. Kam përshtypjen që seanca e parë mund të caktohet brenda nëntorit. Të paktën në bindjen time, pasi është një material voluminoz dhe është nga të pakta dosje që ka të paktën akt akuzën e 500 faqe. Përfshihet edhe materialet e tjera që kanë marrë avokatët, që të cilat duhet i shikojë ky gjyqtar, që është gjyqtari vetëm, dhe më pas të hapi seancën, pra ai duhet krijojë bindjen e vet. Apo ende jo? Jo. Do të jetë në hidhet me short. Hidhet me short. Është gjyqtari seancës paraprake që caktohet me short. Nuk do të jetë më Irena Gjoka që ka bërë deri tani veprimet paraprake, nuk do të jetë më as në të paktën në apel edhe gjyqtarja Ilirana Oldashi që edhe ajo ka qenë gjyqtarja e hetimeve paraprake në gjykatën e apelit, por do të jetë një nga gjyqtarët që nuk ka shqyrtuar më çështjet të kërkesave që ka bërë zoti Berisha ose Jamar Bërmaltezi ose të pandehurit e tjerë, pra do të jetë një gjyqtar që të caktohet me shërt. Po, burimi, duhet një komente nga ana jote, po futet në kanalet zyrtare tashmë dhe ligjore kjo çështje. Shikon që do zgjasi apo jo? Po, nuk e din që fse kam burimin, a digjon? Burimi më digjon? Po, kemi një problem mirë. Andri, mi jep një komente dhe ti, një të mpyetje. Futën në kanale zyrtare, por mbetër për të parë provat të reja, pra të akt akuza, tha Keti. Tani, o, Arber, ndeshta të shtoja diçka që kjo që përndohë zotit Berishës është paka shumë ajo që shqiptarët, ose ata që kanë votuar për drejtsinë, ose për ngritën e strukturat të reja drejtsisë, e prisin me kohë. Është një deduksion, është një ndjesi publike, pak 90% shqiptarët, po t'i pyesësh, dalësh rrugë, bën një anketime, ju si televizion, dhe kuptoni se 90% shqiptarëve, minimalisht, pa i përmendur emrat se kush janë liderat politikë, klasën politike, e mendojnë se janë një klasë politike korruptuar. Përsa ko, standartin e po e vën spaku, unë nuk jam dakord për gjyqje publike, pra në qëfës është një mendësi nga shqiptarët se politikanët janë të korruptuar, hajde t'i dënojmë pa gjyqë. Sigurisht, zoti Berisha ka të drejtën e ti të mbrojt për akuzat e spaku, ka të drejtën e ti të bëj një gjyqë dhe të kërkoj pafajsin e ti, pra prezumim në pafajsis, por ama duhet të flasim dhe i qikë për provat që ka ndorë spaku, se ato që paktën që mendojmë nëse janë më të forta që ka paraqitur gjatë këtyre ditëve. Akt akuza, 500 faqe. Akt akuza, 500 e kursur faqe, unë mendoj se një nga problemet më të mëdha janë justifikimi pasurisë që ka për familja Berisha. Justifikimi pasurisë e vën nga një, si thuash, pronë faret vogël në një perandori shumë të madhe, sa do të ishin të ardhurat e tyre, jo vetëm justifikimi pasurisë, po ishin të pa justifikuar e janë dhe shërbimet qoftë juridike apo konsulente që ata pretendojnë. Në perceptimin tim, unë nuk përbëj as gjyqtarin, as prokurorin, duke para këtë akuzën. Në të gjitha daljet publike që zonja Maltezi ka bërë, ajo që kanë vënë re unë, të paktën ishte për, që kanë bërë një gjithë zgjuar, që të tua themi dhe publikut, të gjithë pronat që janë jashtë vendit Arber, pra në Budapest, Gjermani, Belgjikë dhe Hollandë, e më thethash, flitet për pronat në Amerikë, në Suedi, edhe në Mbretërinë e Bashkuar. Edhe në Amerikë? Edhe në Amerikë flitet. Tani, unë nuk e di, thash, nuk janë, kjo nuk është pjesa, nuk është pjesa, nuk është akt akuza, se duhet ta theksoj. Ne flasim që janë këto minuset e akt akuzës, po flasim vetëm për këto, zërë se janë vetëm këto 4 pronat që pretendon zonja Maltezit për 5 pronat, cilat nuk i ka deklaruar në ILDKPI dhe nuk është në DNI as bashkëshorti. Në asnjë dalje publike të saj,
nuk thot, nuk flet për këto prona. Dhe po të shikosh, dhe gazetarët cilët pyesin televizionet e qoftë televizionet e cila që janë dashamirës ndaj familjes Berisha, nuk e pyesin zonja si i ka edhe kur e pyesin për to, thonë që të gjitha pagesat që kemi bërë në para apartamente apo pronatorë kemi bërë me bankë. Pa, jam blerë ligjërisht, po themi. Jo, nuk janë ligjërisht se jam blerë me bankë. Fakti që ti ke ca para në bankë, banka nuk është autoritet kontraktor, kontrolor, për shumë detoria pasurisë të parave, nuk është as prokurori. Fakti që ti ke ca para në bankë, që ke thënë që unë për, si në rasin e Zotit Maltezi, që thotë unë kam marrë 100.000 euro për një shërbim për konsulencë mjedisore, për një hecë, X. Ka marrë disa në fakt. Po flas njërin, po. Njërin zërë si justifikoj njërin, ka marrë 100.000 euro për një shërbim konsulor mjedisor X, pra impaktin mjedis që do kishte ky heci, ka marrë 100.000 euro. Banka nuk thotë se këto, pa tjetër, banka nëse hynë këto 100.000 euro logarin e Zoti Maltezi, nuk merret me verifikimin nëse këto parat janë kryrë me anë korupcionit ose korupcionit apo, si i thënë, ndikimi që ka pas ndikimi që ka pas influencës me anë të familjarëve. Bravo. Nuk merret me këtë pjesë. Banka thotë këto parat vijnë nga filan kompani, ajo i quan të rregullta dhe bën dhe shqyqyr që janë këto lekë në banka. Shqyqyr që ata kanë menduar të fusin këto lekë në banka, shqyqyr që kanë përdorur këtë formën që s'pak të bëjë dhe i deduksion se si kanë ardhur këto para, se këta kanë, si thash, dhe për ato apartamente të tjera, këta kanë dhe apartamente që sudien. Treqëriku i politikanëve sot, se janë bërë të gjithë zgjuar me hapjen e edhe Keti mund na e konfirmoj me hapjen e bitcoinëve, këtyre kriptomonedhave, një pjesë të madhe para tyre se nuk kishin ku ta pastronin më. Mbaruan hotelet, restorantet, bizneset e këtyre që lulzonin, grave të tyre që lulzonin, fëmijëve të tyre që lulzonin, mbaroi kjo pjesë sa fillon ta investonin kriptomonedha se është më pak i gjurmueshme se çdo gjë tjetër. Kjo ne po flasim e heqim periudhën e kriptomonedhave, nuk po qejmë fare te pjesa e dosjes që kemi Berisha. Kthemi ta që kemi. Vetëm për këto që kemi, unë nuk e di se si një familje mund të justifikoj një pasuri e ndërtuar me 140 metra katror apo 400 metra katror 50 milion euro. A mund të bëhesh i pasur nga unë nesër pas nesër të pyesni këdo që kanë 140 metra katror apo 400 metra katror tok, pyesim çdo kompani ndërtimi ose arkitekture ose ndërtues sa i ofron këtij që ka kaq metra katror. Nëse kanë 120, maksimumi do të ofrohet diku tek 200 metra katror apo 600 metra katror. Nuk mund të bësh miliarder me këtë lloj shifre. Ndër të tjera arbër, jo vetëm që nuk, zonja nuk e këtë thekson, që se nga vinin me fjalburim parave është i bankës dhe ajo e qënë, fakti që ka hyrë në bankë janë të pasta, jo, jo. Ti duhet të provosh, që burim e para, ka një korelacion me fjalë është logik, shërbimet që ti ke kërkuar janë logjike dhe parat që ti ke marrë nuk kanë lidhje pra, me korrupsionin, me influenca në qeveri. Po thua që mbrojtja i shmanget. Në të gjithë studiot televizive, shife me vëmendje, ndiqe me vëmendje, merr të gjithë intervistat e tij, nuk thot para si më thot vetëm apartamentet që ambler me bank. Çdo thot që ambler me bank. Burimi. Duaj komente nga burimi. Si e shikon gjithë të proces, duke sikur po futet në normalitet ligjor apo jo Genci? Normalitet ligjorie, po nuk je në, si thua, në normalitet qytetit së drejtës. Sepse po të shikoni tani, debati po devijon nga afera kur Partizani, një afer nga një pasurie. Dhe ku? Dhe ka afera kur Partizani, debati po shpërkëtirohet, sepse dhe kjo debat përkohet nëse ka patur apo jo krim në procedurë, e këtë cilatorët, në dosin a metat, dhe kjera e përtu se pytet shkët në gjykatë, e akoma s'ka marru hajtimi, nuk përkohet nëse ka patur krimi në procedurën e cilatorëve, po në shukohet thjesht, si është realizuar pasurimi. Bëjmë të i pika dytë. Dhe këbërishë dhe një që përkohet dhe si është bërë pasurimi. Dhe të së drejtës, në marrisht, të parët paguen me taksat e tyre një organizim quhet IDLKP. Ku çdo vit funksionar të lartë, zyrtar, ministra dhe deputet dhe Berisha. Nuk e ka deklaruar pronat një LDKP-i. Pronat jashtë vendit. Bërë të preva. Genci? Së të preva. Nuk po duhet që ka deklaruar. Unë thash dhe njëherë, shqiptarët kanë paguar dhe paguaj me taksa një organizim që IDLKP. Dhe sot, shqiptarët... I LDKP-i, po ne sot... Ska nëci, sot shqiptarët zbulojnë
nëpërmjet spakut, që akuzon me njërë të vërtetësia, që ky zotëri Berisha mund të ketë pasuri të pa justifikuara, të mbukur, dhe bën pyetjen, atëherë ka një problem në procedurë, domethënë shqiptarët nuk e pas kanë këtë vaksin të parë i DLKP-ia që thua ti? Po, po, po. Dash, e para po, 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 ka qenë Adriatic Lalla ka qenë krimi në DKP-isë, do krye prokuror. Qose do ta dish, sot është në ekzil për korrupsion, se kshu i merrshin në oficet Genci. Kshu i merrshin në oficet Genci, i bën deri në DKP-i, i pastroi lekët para të këtyre dhe u delegoi krye prokuror. Talëm burimin po. Po, talëm burimin fasi po. Nuk kem debat zotri. Më fal, mezi të dëgjoj prandaj. Kam vetë prapë, nuk ja thjesht, po jep faktin, pastaj vrapim në debatin. Patjetër, patjetër. Edhe një herë sot, në qoftë se këta do shtat kundra Thebës, kjo gjithësh trigash ndaj Berishës, pse jo? Po unë si shqiptar shqetësohem sot, sa të tjerë si Berisha, shikam pasurit, tek politikanë, me qënë se i në KP-ja nuk i pas ka zbuluar i KP-ja. Në do duhet që ndali një tjetër aferë, që këta të zbuluar, jo more. Dhe o të se të shëmbull ty, kolegët tanë të Birnit, në 2015-ën, duke i bërje honë në shtypi shqiptar, një raport të KSB-s, që akuzot e Dirama, këta kohër kryeministra, me 200 milion euro të fshero në offshore, e keni nga Birnit. O Genci, më falj, po që do të thotë kjo? Kam bërë. Po shide ka me Berishën se ka Rama 200 milion euro, po me ka. Qa problemi ka? Më të flasë për Berishën. I ka dhe Rama. Qa kush problemi tu? I ka dhe Erioni, i ka dhe Iliri, i ka dhe Lulzimi, i ka dhe Monika. Qa problemi ka këtu? Unë nesë për diskutëm për Berishën. Ke hata, ben pis dhe Ramën. E ben pis dhe Ramën, më po. A e bërë më qënësishë më abetin. Ja. Po, më thuaj. Për Berishën dhe njërë, unë nuk jam asti, asun, askush të këtë botë, nuk kemi prokurorë. Para. E lida, edhe prokurorë, si të ari mëjnë zgjuari, mëjnë dhe është mërtrimi, nuk vërë asgjë për para gjukatave. Pas ti si e gjyqtarë, Genci. Ta mbaroj. Po, mbaroj. Ta mbaroj. Së po të themë, edhe gjukatë, këtë me mira, në në qërëseve që dënoj Trumpin Amerikë, edhe se gjukata qipin gojës, të ka gjukatë për të datë. Po. Atë të njëta qipin gojën. Pra unë nuk këtë debati Berishës. Më kupto, sepse unë nuk e di, ka fshirë së shërë para. O Genc, po thuje shqiptarëve, o Genc. Ta mbaroj. Po. Unë hynë debat me të esë publik, për te Berishës, e thëmë sot, nëse në mënyrë rastësore, u zbulua që Berisha, u zbulua nga spaku, që kjo i zëtri, pas ka shumë që nuk i zikon dot, në mënyrë rastësore të mos i qëtë dosja partizani. Po pra, ke gabim në i lëtë këpëri, në Genc. Atere, unë si gazetar, Genci, e ke gabim. Ta mbaroj. Mirë. Unë si gazetar, i them sot. I tre me njerëzit nga ekrani, po më zbërti. Ku është vaksina anti-Covid, ku është vaksina anti-Covid, atë pasurim i mëshetë për Shqipëri, ku të gjëra mos do dhjë mëve, mos. E ti sot, një debatin tënë, e ke Berisha. Po jo më është tema ati në televizor, si pas ka mund debatin. E kalim të Rama, po fërën në drejtuesin e emisioni. Unë nuk e ka problem. Ti, për ndryshimi im dhe i oti Genci, është që unë më të kalim ku dua debatin. Ti se kalon do të ku do. Ti kalohet e Berisha, unë bëthim, tani kjo është tema debatit që ka që do. Drejtuesin e emisionin. Kemi një akuzërtar, jo ka një gjithë. As spaku, sepse unë nisem nga fusilati që spaku sot. Ore, fjasin për që duash, për fol bimë për të zotin e emisionit. Jo, ka një gjë. Që taftoj për temë tjetër. Kemi akuzërtar, kjo është diferenca, pra. Që ose të zotin Rama, një sekundar, se ka një gabim konceptual burimi. Ndo është ta nuk e di nga ka, të lutëm, më burim. Një sekund, lutëm, se me respekt po të drejtojmë. Ke një gabim konceptual për ilë DKP-i. Ilë DKP-ia... Inspektorati i lartë i deklarimit të pasurive. Bën ka pasbërë dhe këshu i mërshin ofishet se bën të një syqorë. Po qarë ka ndorë ilë DKP-ia? Pra, nëse zonja Maltezi nuk i ka deklaruar të pasuri, dhe kjo është i qëllim që zoti Hitaj, që nuk i janë pasurit e vënaja shtetit, sepse nëse në këtë rast, në rast sekuestrimit pasurit, në qofë se zbulohet korupcioni, pasiv, aktiv, fshehet pasuris, apo pasrimit produktit vetë për spenale, apartamentet që janë jashtë vëndit, zoti Hitaj, nuk sekuestrohen, sepse gjykatat europiane, prandaj janë vendet e bashkimit europian, gjitha këto. Gjykatat pa apartamentet, vendet europiane nuk e njohin gjykatën shqiptare, se s'është pjesë e bashkimit europian.
Pra nëse merret vendim për sekuestrimin e pasurisë, për korrupsion këtyj pasurisë, këto 4-5 apartamente të shtetit i ngelen këtyre. Për t'i bërë të bëjë pushime, për takuar Genci në një ditë. Por problemi është se problemi është Genci që duhet kuptosh. Këta bëjnë një syqor i LDKP-ia dhe maksimumi që mund marr kryesisht merret gjop. Dua të dëgjoj pak. Nuk është e qëllimshme. Dua të dëgjoj pak të Genci për këtë pjesë. Ta polemikoj sepse u dha një jo. Po. Sepse Bala dyshi nga unë që kaloj me orë të ora lexoj, Bala. Si si? Do raportin vjetor të kryetarit të katastrat. Po. Dhe zonë raportit për kujtën 2023 për 2022. Kur thot, 500 dosje zyrtarës të lartë me pasurit të pajtifikueshme po. E këllit e këpëtia. Po jam dakord me ti, po gjenë. Jam dakord. Jam dakord, po qaj këmë dinë. Asi proces, asi verifikim. E vjeti sot mua, ti anti berish, të bësh në shishtë një strigash, ti bërisha një do besi, mua më duhet sot sistemi në Shqipëri, që kësaj ke prahure, ke 500 dosje funksionarësh me pasurit të pajtifikueshme. O Gens, po si, o Gens, o Gens, po nemi të smur, më falë, o Gens, më falë një sekundë, tani, e bën një deduksion ti se ti ke një logik të mirë dhe unë të vlerësoj për logikën që ke. Tashi, ti vetë, për shemu, nuk e bën një deduksion, orë më falë, këta Amerikanët janë budalej që e thënë këtë punë, këta, një sekundë, se unë se marë të të kamerën kështë Genci. Genci! Amerikanë të thotë që vajnë dhe pakot arcicit në Egypt. O, po prit më Gens. Po prit më Gens se nuk undale, o Gens. Amerikanë të thotë, a vjetë nuk të shkëtë e feri. E feri, e së darin tonë, për një tonë, Amerikanë të thotë. Po si janë vetëm Amerikanët, o Gens. O Gens, nuk janë vetëm Amerikanët. Breteria bashkuar, se dhe për ato ke përthuar. Merët në kratësit, o bala. Po. Po në mesë të Parisit që i dhe Peshim Amerikanët, mund t'i marrë shpër t'ra ma shqiptarët, me mua, Amerikanët nuk kanë sot standart demokracie. Po ma le mërë t'a mbaroj, o Gens, po ma le t'a mbaroj, që t'a kuptosh. O Gens, nuk e kuptove, se nëzitohesh. Ky është defekti jo, se del aq shpesh televizor dhe mjë në e bësi Suleman Pitarka. A kupton, kur shtrojmë drek, për dy veta shtrojmë tre se të në ndalësh dhe ti në televizor. Një sekund, mos bërtit. Më të gjëmë, më ki besim të kjo që po them, dhe një sekundë, nuk të shaba, kur thash e bërë si Suleman Pitarka, që del shpesh televizion. Mirë, a i ka që në artisht për të pjesë. Genzi ftojnë se ka për marë. Nuk të shaba, nuk të ftojnë, o Genz. Ne ftojnë Genzi se ka argumente. Po nuk të ftojnë, marë, po është, nuk është, po Genzi, nuk është ofendim. Genzi po të provokon, Genzi mos bjerë prej. Nuk po provokon, po them, është bërë si Dhe prandaj të fëtoj edhe në studio, prandaj mos e authuj shqiptarve këte, ma të gjohë dhe rinë fund dhe pastaj vendosti nëse unë kam gabim dhe deta vendosin dhe ato nga shpia. Tani, si ka mundësi, ti vetë, ore iku, Amerika ka këto probleme që shtëron ti, Mbretëria Bashkuar ka këto probleme që shtëron ti, Redi Rama e do të fundosur Sali Berishën, media gjithashtu se ka i natë se o rrenë, që nuk e di pse o rrenë për zërë se... Më falë, këta njerëzit ta, opinione publik, dhe këta që se votojnë, që kanë me Sali Berishën, më zotri? Pse nuk fiton kjo zotria? Pse nuk i merë votat kjo zotria? Pse nuk mandatojnë kjo zotria? Kalove, ka dosja penale në politik, o bala. Po jo ma unë nuk jam gjishtarë më burë. Qa do t'i ta dënojnë në tani? Po fred me një me logikë, po fred me njëri, kjo është në vëndën e Volterit edhe të Dekatit. Njëri kartezian, po flasi për dosje penale, të një qove mua pëse zotojnë për ishët. Në fakt, po, se ka diçka edhe Keti për të thënë, po, të gjërë për kanë e kolegën Banushi, Keti. Unë bje dhe akord me zotin Burimi në këtë mes. Po, ka diçka Keti për të thënë, kolegën Banushi. Unë bje dhe akord me zotin Burimi, pasi ili dhe KPI-a është institucion që nuk po e kryon ashtu për si duhet e dhe në vetë. Po, ka vite që se kryon e... Kjo u duk... Ja të mërë i pagesi edhe do vimi një. Kjo për Berishën. Kjo u duk që me Vetingun, nuk është vetëm Berisha, kjo u duk me Vetingun, pasi ne kemi ndjekur seansat e Vetingut gjyqtarëve, prokurorëve, ata kishin bërë ndër vite deklarimet e tyre dhe nga LDKP-ia të paktën në komisionet e Vetingut kanë ardhur të pastra deklarimet e tyre, ndërkohë që duke u futur një hetimi tjetër nga administrativ, nga këtë komisione, kanë gjetur dhe pasurit të cilat
i LDKP-ja nuk i kishte evidentuar. E njëjta gjë po ndodh edhe me politikanët. Ka shumë pasuri, nuk flas vetëm për Berishën dhe për Zotin Ametaj, të cilat e LDKP-ja nuk i ka evidentuar dhe ka vite me sa mbaj mend që nuk ka një kallëzim nga LDKP-ja në prokurori për persona të cilët kanë bërë fshehje pasurie ose kanë probleme me pasurinë. Maksimumi gjoba. Madje janë shumë të mbyllur me mediat. Kur i kërkojnë deklaratat e pasurisë, ja ka shumë procedura sa e bëjnë pamundur, nëse vini re edhe në media, është e pamundur që të ketë deklaratat e pasurisë, ndërkohë që më herët ato kanë qenë të pasqyruara në media dhe ti bëje një analizën tënde. Pra, në këtë rast bie dakord me zotin Burimi që LDKP-ja është një institucion që vegjeton dhe nuk ka kryer detyrën, se po ti kishte kryer detyrën në LDKP-ja, nuk kishte pse spak të zgjaste 4 vite hetime për një dosje, ku fare mirë që këto gjëra mund të kishte bërë LDKP-ja dhe kishte sinjalizuar spakun. Dhe shkaku që vonohen hetimet për gjithë politikanët, të cilët ju kanë nisur hetimi pasuror, është vetëm fakti që ata i kanë fshehur më së miri këto pasuri dhe po ndodh kjo problem. Këti më lejo edhe një pyetje, pastaj kaloj te ftuarit. Është ngritur një lloj miti që SPAK nuk vepron pa urdhrin në klapa gjithmonë të ambasadës amerikane, të amerikane. Qëndron se është një mit që e përdor shumë një pjesë e madhe e opozitës. Që ambasada amerikane ka mbështetur prokurinë e posaçme dhe në prokurinë e posaçme dhe në gjykatën e posaçme ka përfaqësues të cilët i konsultohen me të cilët prokurorët konsultohen, kjo ka qenë dhe është ligjore. Madje kemi 14 gjyqtar të shkallës parë dhe të apelit që janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës momentalisht që flasim. Pra, janë në një trajnim. Pra, nuk është as mit dhe as, pra ata konsultohen dhe madje ata kanë bënë shumë trajnime, sidomos për agjentët e Birosë Kombëtare të Hetimit, për prokurorë të shumë. Po jo se ka porosi që goditet ku goditet ai si shumë ngritur konspiracion. Nuk ditë të them që në ambjetet e prokurisë posaçme ka shumë përfaqësues të cilët vinë për trajnime kryesisht. Tani ka porosi, s'ka porosi këtën, unë nuk e them dot, por di që ata kanë mbështetje. Por se kemi provën për të kundërtën. Po. Koleg, Burimi. Koleg, ujta shrabër, po çfarë pyeti vetë këtë? I thua se ti këti? Nëse ka i ashtë këtë plenë, e kuptom të i lojnë e pytje... Jo, po ka një gjë, në qovë se një gazetarë që rigjë ditën atje, nuk e gjithë të gjë, asin nga ne nuk e di. O Gensi, a e thuaj ti, Gensi? A te ta themu, shumë bukë. Po, bazuar në fakte se logika... Parizian, një minutë, një gjonë mua. Sot që bakë në Shqipëri, janë në konflikt interesit. Merë një distancë. Pse? Sot, departament i shtetit, shumë bukë, si do dikun në Bosni, edhe Berishë në Shqipëri, e kam bërë në ngratë. Po. Nikosisht, i Berisht të ngrata, apo do të diku në Bosnje, po funksionoj drejtësia për nuk funksionon sot në Bosnje serbë, sepse, për drejtësi sot, që duhet e tojtë i Berisht, komandohet, pra është instaluar nga Amerikanët. Jeni një konflikt sa fi interesit, si mund të shkonshtit të kosh, si spak, a bazorën e Amerikanët, në të kosh një mishtar, po bazorën e Amerikanët, një profesor i dashit, e cili e vetë ka bërë Berisht të ngrata. Dhe një të më Fransë, do të shkatron të shtypit. Komplet. Jo, po ka një gjë. Ata kanë qenë në gjenezë në mbështetës. Nuk është se ka qenë selektive, mos ta ngatrojmë. Kur bëmë se jashtë, a që një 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 shqipër juve, kur bëmë se jashtë në Francë, kur bëmë Kushneri. Po. Kushneri, në një. U bëmë nami, sepse gruaja Kushnerit, Okrent i famshëm, Kristin Okrent, ishtë gëtare e famshëm në Francë, që gëtoresh, e BBC-s franceze. Për e si mund ti, burë i jotë, misë jashën, të drejtosh audiovizialin e huajtë Francës, nuk e qenë i nëjtëcuar nga që... Pra dhe njerë... O Gezi, po kjo është një standart që në Shqipëri nuk është respektuar. Sepse, shiko, me këtë standart, i bie që partizani mos t'i jepe jamarë për Maltezit, ose një piesë, sepse vjerë i ti ishte kryeministër. Nuk shkojnë këto paralelizma sepse i bie që Shqipëria të binte e gjitha, që ose do ishte kështu. Unë jam e ty, do t'ishte, por nuk është. Po i sili jetë, dhe... Po përdo logikën, a? Po flasë, po përdo dhe njërë, këtë Shqiptarët, në një qytet, ke tre institucione, së do mirë dytë, papi më thjeshtë, ke drejtësi, ke edhe ekzekutivin. Dashi nuk është drejtësi, është ekzekutiv. Kruj partizani është drejtësisë dhe është spaku, e para. Po. E diti se, minut, e diti që njëra syrët që me ndohë që është zhvrarë Kennedy-a, që është Kennedy-a, a, të se di, përse. E nga trove të minut. Për të gjë, historie pasë në brava. Kennedy-a merë dhe heqë nga puna,
Dallas, që ishte patroni i FBI, që i prej vitesh, sepse në atë moment, rëzot, rëzot që rria gotë malës, po këto janë pasaj... Edhe, më vërta mbarojme, ore, që i viti ka dëgjën shqiptari, gjogenci. Balat, lutën, ta dëgjën pak burimi. Vetëm më zitot burimi se me zitot që ishte burim. Më dëgjo, mos zitot se me zitot kuptohesh po të them. Bala mos e ngasmo, të lutem. Mos e ngasmo. Bala mos një mua dhe sërë morali, një të tasë. E heqë ka përmërë sepse në Guatemala, cilja, rëzonë qemi në Guatemalës, e cilja që shtuar taksën bi bananet. Edhe kompanija kërësore bananet, që të kompanija amerikane, ku Dallas patronit cijas kishtë aksione. Edhe kërë në është këtë dhja, e heqë ka punë. Ti mund t'i është ti patronicia, është të përëndosh në qeveri, qëfë komunistët, ku t'i vetë ka aksione. Kjo është Amerika. Pra, Genci, ti e nda kur se Amerika është e poshtër, sa një Berisha është qibar, akullore. Që që vinje, e pra, e gjitha, është që dytë, e kam për Arbën. Po, thuja ku piku, të Genci, të lutem. Nga Amerika të tëtë, me i fërë, po mbaroj gjithë ditën, të gjithë ditën. Po fole goxha, më jep nuk më dhe përgjigje. Ti mendon që Amerika është e korrupsuar, shtetarët po dhe Berisha është qibar. A vetë do të thotë është e korrupsuar sepse këto po dhe Bideni për Trumpin edhe Trump për Bidenin. Amerika drejtësisht është pra ti mendon Genci që 500 euro që hodhi 500 euro që hodhi familja Maltezi për pastrimin e figurës non grata janë lek pastra. Tani, të mbërë, të fare. Po si? Fare. Për ketë edhe për Arbën. Nëse ka me ikë sot, do të ketë një influence benigne, për mirë në Shqipëri, të SPAC-u. I thëtë SPAC-u, jo, i dashë SPAC, unë financoj dhe sot. Po ti SPAC sot, do frimzosh edhe nga drejtësia amerikane, e cila sot, atë Trump, atë Berish amerikane, i akuzuar, i gjukuar, i vëruar me burë, për fushat sot. Në Shqipëri, Berisha, i pa gjykuar, i pa dënuar, e mbani në brënda. Gjenc, ta ja bon përgjigjen, se ne kemi diskutuar e pasere bashkë. Po, shikon, duhet ja bëj një diskutim edhe me Gjencin, ne kemi diskutuar, po thuaj se gjithmon bashkë, sa ke që në studion time, që arrestimi Zotit Berisha nuk ka qenë një vullnet i SPAC, ka qenë një neglijens e ti, për të mos vajtur në gjykatë, nëse Zotit Berisha do shkonte në gjykatë, nuk do arrestohej. Është një përhap, ti, gjithmota, pra, Zotit Trump, amas e dojnë pasaj pjesës, Zotit Trump, është kapatur mandatit pasaj, Zotit Trump ka patur persekutim nga gjyqtarët atje, por ka vajtur në gjykatë, Zotit Berisha nuk ka vajtur. Jo, dënjen, ka vajtur. Kemi pamjet, kemi video, kemi fotografi. Jo, nuk gënjen, sepse Berisha kishte detyrim për paraqitje. Ma asëm edhe nuk u paraqit. Ja pun argumentet se gënjeni. Por e se mua nuk përgjigje. Ska argumente, më është fakt. Po, apo jo. Deci Amerikane je urdër Trumpit të dorëzoj pa afat të gjithë dosjet konfidenciale që që marë në shpinë e barë, në që spakuar në garajnë në kodionë në vikën e tine nagosë. A ka marrë që pami nge cisë si sulpitarë ka? Ta, a vjetë të shu Amerikës. Ta bërë drejtësi amerikane, i qërë helikopterin, edhe zbatonë ligjin dhe janë mërdofën. Kur SPAC-u duke shkojnë Berisha, të bëtë një gjë, i qonë të helikopterin Berisha, i qonë të makinat, për goni ta mërdi me zonë. Kjo është ligjin. Jo hapë marja, brate. Kjo të goni, në më fisë njëve. Edhe njërë sot këmë SPAC-u, është diçka që nuk do të në bëtë kur, kur. Aske Trumpi, aske Sarkozia, aske Le Penit, personale, politikë... O Genci, o Genci, o Genci, të dëgjuam, o Genci, të dëgjuam, të dëgjuam dhe opinioni publik, se sa defekte ka Amerika, mu përgjish ti, ore, kur e ke lexuar dosjen, kur ke dëgjuar zonjën Maltezi, kur ke dëgjuar Zoti Berisha, po prit më të ambaroj pytjen, prit. S'kem dëgjuar, nuk e gjej fare, o thuj e ti, s'kem dëgjuar. Nuk e kam dëgjuar, nuk e kam parë. A, se ke ndjekur? Nuk ku mbas. Po dosjen e ke parë? Dosjen e ke lexuar? Pare, nuk ku mbas. Po na leve tjere të flasim, se po mbetë kote? Kur s'dija të gjithë? Po që po mbetë për konspiracion? Prokuror sje, sepse a i SPAC... Po nuk jam as prokuror zyshtarë, më. A i SPAC, për të një ditë kur, për të hiraj, ka ti shqiptarë. A i e... Po pse e pëm prokurorin për të hirin ti? Pse e ke bërë për Jon Belian? Pse e pëm për Edi Ramën dhe ne s'du të bëjmë për Berishën? Si që njësoj kemi bërë për të tjërët? Jo, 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 po të në faktet, faktet. Po pse këtos janë, që faktet, thua? Për të hirin,
Sa bëri gjykata Iran, sa bëri gjykata. Ora, ai nuk e mohon që i ka shtëpitë atje me apartamentet. Nuk e mohon që ka paguar 500.000 euro e kusur për të pastruar imazhin e non gratës. Të paguash 500.000 euro do thotë ke 50 milionë euro llogari. Ti hedhësh në kosh 500.000 euro. E di çan 500.000 euro Genci. Se unë si di si kam paguar jetën time. Unë nuk jam gjyqtar më zotri. I ka gjyqi o zotri. Dhe një spaku, ja si po she gjyqtar Genci, po ke një logjik më Genci. Po para, po ti je antiberish më para, çka mund ty? Dhe një herë. Unë jam ti gjithë o Genci. Do të këtë do të shaj tani. Do të shaj për çefin tënd. Do të bëj çefin ty të shaj ti kë. Unë jam për çfarë jam si kemi sharje për çef. Jo sharje për të ofenduar, jo. Kritika, kritika. Do të bëj kritika për Edi Ramën. Ta bëj çetitë më, është i korruptuar. E kam thënë nga kjo studio. SPA ka vendosur një standard. Klasa politike në Shqipëri është gjithë e korruptuar. Ça do më ti them? Thuaj ti. Thuaj ti ti që është e korruptuar gjithë klasa politike, nga Berisha e deri tek i fundit. Po nuk e thua dot më Genci. O baraj. Mirë. O njeri, në demokraci prokurori nuk vlen shumë. Është drejtësia finale. O baraj. Po çfarë thon? Po ta dënoi edhe një herë. I dha. Pra e kemi gjithë gabim, vetëm ti dhe Berisha e kemi okay. Po ta jo mund të thënë ka demokracia, o do të thënë. Edhe një herë. Dëgjoj, ha dëgjoj. Pa ku të bëj për ta hirën. Ju më jeni ti. Sa dëruan 3 vjet. Sa bëri një vitë gjysmë. Pra kjo mua më çon, edhe që do të Berishës. Po Berisha s'dënohet fare më. Nuk ti besoj spakun, sepse Berisha nuk dënohet. Kam edhe një pyetje. Po. Kam një pyetje se po ngjesemi shumë këtu, po. Kam dhe një pyetje. Keti pastaj e vijon edhe me të ftuarit e tjerë të qetësohemi edhe pak. Po. Nëse ndalemi tek akuzat e zotit Berisha, çfarë rrezikon? Pra cili është rreziku maksimal për të dënuar gjithmonë ose zoti ia marr bërmaltezi? Tani në këtë akuzë që ka korrupsion pasiv, është 4 deri në 12 vite. Do të thotë 4 minimalja, 12 vite maksimalja në bazë të kodit të procedurës. Ndërkohë që për ia marrë përmaltezin është më e lartë sepse ka dhe akuzën e pastrimit të parave. Për Berishën deri në këtë moment nuk kemi akuzë pastrimi. Parave është 15, më duket. Ka marrë më të lartë dënimi. Pra, dhe për Berishën nuk e kemi deri në këtë moment. Por fakti që unë thash që mund të ketë një ndarje të dosjes, çka do të thotë që prokurorët nuk kanë arritur ndoshta ti verifikojnë të gjitha ato transakcione ose të gjitha ato materiale që ata kanë mbledhur, mund të ketë më vonë ndoshta dhe një ndoshta nuk përjashton mundësia që mund të ketë një akuzë pastrimi parave ndoshta në një fraksion tjetër. Prandaj po them që deri në këtë moment janë të pandehur, është një çështje që ata do bëhet një luftë e ashpër pasi kanë mediatike, juridike gjithë. Kanë marrë disa avokatë të cilët po punojnë. Do ketë një luftë e ashpër edhe në seancën paraprake, që është një seancë e cila ka shumë rëndësi sepse aty shihet drejtimi i dosjes. Nëse gjyqtari i seancës paraprake do të vërejë që ka mangësi, mund ta rikthejë edhe një herë dosjen. Nëse vërejnë që ka dhe persona të tjerë se ka një është një precedent që është një precedent që po ndodh. Unë besoj se do ketë akuzë për pastrim parash për zotin Berisha, se kryesisht unë nuk besoj them. Është një precedent, është një precedent që gjyqtarët jo gjithmonë po vendosin ashtu siç po i kërkon prokuria posaçme. Pra nuk vendosin siç thot SPAK, se është mbi po ndodh shumë shpesh në gjykatën e shkallës së parë, por akoma më shpesh edhe në gjykatën e apelit. Pra që kanë gjyqtarë të cilët i rekomandojnë SPAK-ut. Po, këtë një pyetje tjetër, nëse shikojmë zyrtarët e lartë, një zyrtarët e lartë, si e kemi balancën dhe ndaj kujt ka ende hetime SPAK? Për zoti Meta, çfarë po ndodh? Janë të gjitha dosjet të hapura dhe janë në proces. Janë në proces. Janë të gjitha pasi duhet vërë së re që prokuria posaçme e ka bërë standard që për çdo çështje që hap nis dhe hetimin pasuror kryesisht për zyrtarët e lartë. Dhe është hetimi pasuror ai. Është taktikë e kjo këti? E është një pasuria. Është praktikë që e ka ndjekur që në fillim. Pra, gjurmo parat, ka qënë në fillim, por me ardhin e Zotit Dumani në krye të prokurisë posaçme, është bërë më evidente, kjo u duk me Zotin Ametaj, edhe a i pati një hetim, nëse keni vërre në deklerata që thot u kontroluan dhe plakat e banjove të vilave të ti, është një praktikë që po ndiqet po thuese për të gjithë zyrtarët e lartë. Edhe Zotit Meta, dhe familja e ti dhe Monika Kryemadhi, por dhe zyrtarë të tjerë, janë në sitën e hetimit. Është një vetim që po i bëhet në mënyrë tjetër nga prokuria e posaçme këtyre zyrtarëve të lartë. Këti dhe një pyetje, pasa do vitë aty burimi, po që ose ndajmë këtë diskutimin, pra sa zyrtarë janë të Majta, sa janë të Djatha dikur në pushtet, që ose ndajmë. 23 mos nga bëjmë të Majta,
deputet, ish deputet, kryetar bashkie, ish ministra, apo jo? Kam përshtypjen, ajo që më bie në sy janë më shumë të majtë, sidomos kryetarët e bashkive të majta janë të gjithë pothuajse janë të pandehur, janë dënuar, hetimi pasurori tyre nëse do të vëmë re ka kaluar në sit, sa dhe kryetarit bashkisë të Lushnjës dhe një apartament që kishte në Vlorë ju konfiskua, e njëta gjë po ndodh edhe me Jorgo Goron, që janë gjetur pasuri të fshehura, pra kam në numër kam më shumë të majtë, nëse do të vëshre nga rëndësia, mund temi që janë nga opozita, si që është zotë i meta dhe të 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 janë, që kanë akuza, nuk po flasim të dënuar s'ka asë një, po themi akuza, zotë i Mediu, zotë i Berisha, të tjerë nuk kanë akuza. Edhe nuk ka, do me thënë, e zotë i Meta ka hetime, po jo akuzë. Po ka hetime, por nuk është regjistruar ende i mriti në regjistrin e procedimeve. Mediu, që është një gjë e rikthyer, dhe zotë i Berisha, që është aktualisht në proces. Nga e djatha, asë një dënuar nga e majta 23. Jo, për interes, se kam respekt për zonjën Banushi, teoria gjumë parat, si apë shumë dakot, do është bërë shpërbët shumë, sot para e gjumohet, ku dhe një shkak penal. Pa dyshim e shkak penal, pa dyshim, gjithë me shkak penal janë ka njësur. Ta kuptojnë dhe që është një divër dhe që është përqës, të kemi cjeshtë, para e vjen brapa, rrë një shkak penal, shumë bukur. Kjo është kak penal për shumë, të Jorgo, që dhe si shumë një marë, doli se të kështë pasifikuar dokument një hipotekë, dhe pasaj mrapa u pa nëse dhe është pasuruar. Dhe gjithë e mbërishëm. U pa që kështë probleme me dokumentë, që kështë avantajuar si pas takut dhëndri, dhe pasaj mrapa u pa paraja. Pra dhe një gjumë para nuk është drejtë. Dhe krasë i ciratorve, aty për kjo, i ciratorve të bëkundar, i ciratorve po gjumohet paraja, dhe plakat e gruas, ish gruas Hamed, për nuk po gjumohet si ke Berisha, si ke Jorgo. Tek gjithmonë. Jo. Sot unë ju sfidoj, sot nuk është, nuk ka hetim sot, nëse VKM-t që janë bërë për senatorët kanë qenë në rregull. Pra procedura sot nuk po hetohet për senatorët. O Genci, po me radhë, o Genci, ti do sot. Jo. Tani për ty. Ta gjejmë paketin, po. Nëse do mendimin tim dhe sa kam informacion në lidhje me çështjen e incineratorëve, është një çështje që nuk ka mbaruar. Fakti që aty janë thirrur, po gjurmohet parat, por gjurmohet dhe procedura. Fakti aty që janë thirrur ministra, kryetar bashkish, janë përfshirë, do të thotë që edhe procedura po hetohet. Kjo është çështje që nuk ka mbaruar. Themi që për Partizanin ka kaluar 4 vjet që erdhëm në këtë fazë. Edhe këto duan fazën e tyre. Jam shumë dakord, po shumë dallimi ka këtë shqiptarat që të dose e Jorgo Goros. Genci, po që pretendon Genci? Genci pretendon. Një sekund, një fjali. Vetëm një fjali, nuk të vënoj. Jo, dhe më rëtë alimi. Por nuk po bënë debat. Jo, se përkjetu. Filua me jetim procedure, e të ke Goro, e ke Berisha. Nuk se të e ciratorët, nuk e këtua me jetim procedure, duha me jetim pasurinë. Tani po për gjyqtarë e prokurorin. Shi, kur do t'i i zgjuar, kur zdo nuk je. Genci. Të lutem. Unë nga ty në shumë atë. Dhe kjo drejtësi nuk kam besim. Dhe kështë të dajim. Po, mos ke ti kja muna, që të bëjmë tani? Ja, ku bë një me një, vendos sovrani Genci. Ti nuk voton Shqipëri, dhe të si edhe shvoton me pos. E tha Arpri, do vunoj dhe 30 dit vi vota jo të ndoshta. Unë po them, ne jemi sovrani këtu. Që jetoj, paguajmë taksa, siguracione. Ore, kush e ti, unë të flasë gazetar, dhe si militant. Po si gazetar flasë dhe unë, bra, sa militant. Kjeta një private, se ku votoj unë, dhe votoj unë, se duhet i pare. Po ta them ta mamërë. Jo. Më parë, më haroj. A do votosh apo jo? Nuk është ta jepë, që e përdoj të pare, në. Si? Jam sot i gazetar, jam si militant, nuk jam si gjetar, jam si gjetë zburim gjetar. Pa tjetër, si gazetar e kemi, nuk mos arjoni ko fare me këtë pjesë. Shqive ka kjo me, shqive ka me këtë thashu, qa bra gabi? Ku ishte gabimi im, se kuptova? Logik. Ka i bjetë të pëti si dhe votosh ti. Mos më polë mua si gazetar, për votën time. Një gazetar të njërë, ta e shumë të pjesë. Ogenzi, për të votosh nuk është, ogenzi, pëse imë në mrapë që të gjë. Të votosh nuk është, për ne për sigur është një gjë e keqe. Unë nuk thash të votosh për dëmë, ogenzi. Thash që të votoj për dëmë, kjo zotria? Jo, se thë. Po që konë thash të votosh? Po Genzi në kemi si gazetar, pra. Burim është gazetar. Po se gazetarët nuk votojmë, ne nuk votojmë. Pare. As në votosh fare, as në votosh, as në lezosh dosje. Por e bale ti militant në gazetar. Unë sot, po të komentoj dhe një sot, unë vërre, ne e mërë të vëpjur në publik, një, e thashën bukur,
gjë më para, dhe unë po forë diçka, dhe unë nga një postulat, në shkëtë të tretë, që në postulat i më është që këtë drejtësi, për mua është e kapur. E kapur që në kushtetutë... Nga kush është e kapur, burimi? Po mbaroj, më burë, më së nëzëvë. Kjo, unë që në 2016, i base e nësë kështë lindur, kam marrë penën time, edhe unë kam qenë nga ta që i kritikoja, atë reformë të cije, sepse asë një rëzbot... Edhe unë i kam kritikuar, vazhdoj t'i kritikoj që... Nuk kje sot një vënd në bot, asë në Afrikën e largët, për të brapër, një vënd që të ketë futur. Po pra... Në tut, ka mbaroj. Mbaroj, për mbaroj. Në momente që ti në kushte tut e ke futur një organizm të huaj i cili të përmetiku, kjo quhet një drejtësi e kapur ndaj jashtë. Po, edhe një, O Genci, më thuaj, pse kur vjen puna te Berisha, kur i vjen veza në prapanic Berishës, thua, po Rama, pse nuk po hetohet? Pse kur kapin shtëpitë e tyre, prit, prit, Inceneratorët VKM-t e kujt janë? Qeverisë Rama pra, se janë qeverisë Berisha. Fare. Po si fare, po le e thi sonda një. E gjuam që the VKM-t për inceneratorët. Për qare the? Po mirë, ta kalën të pi. Këti tha që sot në Shqipëri është bërë një tradit që procedurat nisin duke gjërmuar parat. Po. Edhe dhe ashtë më shumë, e majta, dhe këti dhe ashtë dë shumë. Shëmullin e Goros dhe shëmullin e Berisës, që nuk nisi nga paraja, paraja që kërtikuen të dhe jo inicia. Ta kalëm të pik, po. Paraja është inicia, nuk është kërtikuen të. Po, ta kalëm të pik, po kam një tjetër pyetje nga jo që tha Keti. Ka 23 zyrtar të Majta, ndësa nga Djatha ka 0 zyrtar të dënuar. 23 të dënuar me 0. Amerika e poshtër, që të thote? Pra, si bi Amerika po dënon të Majtën me shifra, apo si? Atere, shiko një bandë, ka i të tëja për shumë, francezët kanë gjyre në konflikt diplomatik, juridik, me belgët dhe holandizët, sepse francezët nuk donin që s'ka i të tëja të bësh në arestimet që vënë në 2022, sepse francezët donin të i përgjonin edhe më gjatë. Si devion pyti, sa mba bërë. Po s'më ndërprej, bërë të një bërë shumë, i parë së të këtu shumë, bërë. Po në ndërprej, vetëm ti po fletë, të s'po flasë. Të mbaroj. Po. E ka taktik burimi. Për bëllë emisionin, të mbaroj. Mbaroj dhe emisionin. Burimi e ka taktik burimi, vazhdo. Mos bërë prej provokimit. Vetëja, që me ndonë? Dëtë kapu papuja në bandës. Po kapu e thikat e dyta, po të preta në familjarët, kush ka qeni korruptuar. Në Shqipëri, e qese sot si pas ametaj. Po pse ta fillen nga Rama, mos e fillen nga Berisha? Ta mbaroj paraj se të sot i përdojnë shumusë. Pse ta fillen nga Rama, jo nga Berisha, si gazetarë, po të pjesë? Ametaj, zëvëndës ishtë, zëvëndës kërëministër, ishtë hierark i lartë elefanti i përsa sot që në Shqipëri, gjithë shka baresh nga Rama, që me një kafe, me një birë, i të tokat, atë e ja, vden të arestosh 23 nika të dyta, apo të marrash një herë në pytje. Kapën e bandës. Të gjitha vlenë është përgjigja. Dhe këta 23 dhe 20 në qofshin, dhe këta që kanë qenë që kanë 34 vjetë që shkatru në shqitën këtë vënd, të gjithë të marrin nga gjdo qindarë që kanë vjetë. U kanë vjetë taksa pak gusve shqiptarë dhe të akthejnë atyre. Asni kompromis për gjdo hajdutë, kleptoman të ti vëndi, si jo, a vjen të dhe apo zvlen, që për të duha tani? Se ti bëmë, tani më nusë në trajto si... Berisha, më the 23 apo Rama? Se te Berisha, boli sa boli dhe duhet dënuar... Berisha ka prilek sa gjithë thamo. Ka mbaroj! Po, mbaroj, po... Je dhe artisti bje pianos, më zbërtit ka e shumë. 2004, lejto dalike me jetë privata. Në 2004, tot... Kubacionet e Shqipëris bashën endë dhe humbasin ujë nga vjedhja. Pra ti sot, si ta kësa paguës, keme interes që s'pa kujtë të hargjoj energjit për ato që janë vjedhur. Për të gjithë, zdo qindarë, për atë të paguët, po. Halal i ka. Unë të rjetë të incinatorve. Se paku s'pa paguës, po me nga dalë, more. Me Terezimën ti.
E do me emergjenci, po. Prandaj u them sot që ky spak sot është selektiv, se kërkon sot ky spak. Po pse selektiv për ska? Si selektiv 23 me 0. Është selektiv për PS-n. Po, po. O ti mund të heqësh lojtarët, po po në fushë trenerin gjithmonë, Silvinjon. Patjetër. Ë, Rama Silvinjon. Po, po po që lojtarët e mirë do as gola. Ai trenerin i vlen. Edhe ke PD-ja, te Berisha, te Bogi Berisha të morë futa. Do ke Berisha këta. E ditën që hoqën nga Prisa Berishën. Se Ramën, ore, ore në mes. Gjenzi vetëm një fri Berishat mungon si bluzave. E po që unë tregoj francezëve, pa bitën, se një herë më, një herë nuk është marrë për auditim. Ramë. Po do e marri më ku e diti? Pse e pare gjykon? Genzi, pse e pare gjykon më Genzi, do e marri? Do e pysi për gjitha. Gjithë zdo gjykon e ti. Po këtë tjetëri ka 34 vjetë që se ka 30 për asgjë. Qa s'ka bërë kjo zotria? Ka 30 vitima në kuriz. Si që e ka? Si më të gjithë asë shumë? Baj më të shprej ti men. Baj më të shprej. Po, do të shëmoj. Baj, kësë pak që ka thot. Po. I fort. Me të rërë nga viqiri. Pra i fort me të doptit, si pura i Berishës, edhe i dobët me të fortit një Ramën. Pra, kur s'paku të më pasi e mua Ramën, kur mësit më kryeministër, të i përvon, do të vinë. O, Gens, ma thuj këtë dhe të desun pasaj, nga gëzimi. Prajo, s'paku sot si në Fransë, Itali, Gjemani, dhe më s'ketë pritfare sot të marri kryeministri. Ta frasi, kjo është kryeministri. O, Gens, a e dakur që gjithë kasa politike është e korruptuar? Rama, pas 10 vitesh, kur s'itë më në pushtet, dhe ti marri pasurit. Së më brina, zgjë, a zgjë së më brina. Falenderit. Mirë, erdhëm në fund, Keti falenderit, Bala falenderit, Burimi falenderit, nësi që kisha të treve, shkojmë reklama, këthemi pas pak flasim për situatën më të fundit në lindjen e mesme.